Të nderuar vëllezër, derisa një natë prej netëve Omer ibn Khattabi, khalifja dhe udhëheqësi i shtetit islam, ishte duke ecur në rrugët e Medinës, kur ja po e dëgjon një plakë e cila i thot bijes të saj: o i bi, përzije qumshtin me ujë, që të sqesim sa më shumë e të fitojmë diçka nga dunjaja. Bija i tha: o i nan, për khalifja udhëheqësi muslimanëve Omeri, e Omeri e dëgjonte, tha: e ka ndaluar një vepër të tillë, është haram me ndaluar të përzije qumshti me ujë për t'i mashtruar njerëzit. Atëherë nëna i tha: o i bi, përzije qumshti me ujë, se s'është duke na pa Omeri. E ju bi, e cila ishte mbushur me iman dhe besimin Allahun Gjellewala, i tha: ja umma, inkja në Umër la jerana, tha Rabbu Umër jerana, o i nan, nëse nuk nashe Omeri, nashe Zoti Omeri te bareke wa ta'ala. E një ditë prej ditëve, deri se Abdullah ibn Omeri ishte duke esë në përkodrat e Medinës, e sheh një bari i cili kujdeseshte për kullosën e ti. Dhe Abdullah ibn Omeri i tha: o filan, a shet një dele për këtyre deleve? Tha: o filan, unë jem vetëm se kujdestari këtyre deleve, e nuk jem pronari tyre. Abdullah i për ta provu imanin e këti njëriu i tha: o filan, o bari, thuj zotriu tan se dele në hangri ujko dhe shite. Tha: ja fulan, të madha se e kulu lillah, për çka do t'i them Allahu të bare kjo t'ale. Kjo ishte ajo shëqëri të cilën e ndërtoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o ju vëllezër, që çdo fjalë e çdo vepër që e bënin, ata i thonin vetës së tyre: madha se në kulu lillah, çka do t'i themi Allahu të bare kjo t'ala, ditë kur do t'dalim para ti, ditë për të cilën ka thënë Allahu gjellu ala: ja wejletena, ma li hadhe l'kitabi, la ju gadiru sagiraten, wala kebiraten, illa ahsaha, wa vëgjedu ma amilu hadhira. Ah, ingati unë edhe i njeri unë, do thot njeri unë në atë ditë të madhe, qka është hali këti libri, i cili nuk e kalën një vepër të madhe dhe vetëm të vogën, vetëm se e ka registru Allahun në libin e veprave. Wala jo dhulimu rabbu ke ahada, dhe zotë i itë nuk i bëm pa drejtësi askujt. Po, ju vlezër, po të ndëruar robër të Allahut, do të qëndrojmë në një ditë të madhe para Allahut Azza wa Jalla, ditë në të cilë nuk ka dyshim, edhe atë si e cili i vetmuar me Allahun Azza wa Jalla, lartë prinderve, lartë fëmive, lartë pasuris, lartë pushtetit, do të vish atë ditë para Allahut Azza wa Jalla, si ditë kur të kalin nana. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam: ma min abdeh, illa wa hua se jëkifu bejne jede ilahi Azza wa Jalla, lejse bejne hua bejnë Allahi të urgjuman. Nuk ka asë një rob, asë unë edhe ti, vetëm se ka për me qëndru para Allahu të bareke wa ta'ala. Nuk ka midis ati edhe Allahu për këthyjes. Allahu e di arabishtën, Allahu e di edhe shqiben, Allahu e di edhe anglishtën, të gjithë gjuhët a i ka dhënë dhe a i dije. Ka për me të të folë Allahu gjelle gjelale në gjuhën të cilën e dish. E në hadithin tjetër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: do të amirë Allahu Gjellu Ala gjdo rob vet e vet, vet mas, edhe ka për me i than, edhe unë edhe ti, o robi Allahut. Ja abdi, e të dhkuru jo me faal të këda o këda, o robi im, atë kujtojt ajo di që ke bërë filan mëkatin e filan gjunahin. Ma dhe se në kulu lillah, cila është përgjigje dhe gjevabi ju ke Allahu Azza wa Jalla. O ju robër të Allahut, 5 herë në ditë i madhi Allah Gjellu Ala thot: Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu është më i madhi, Allahu është më i madhi, se kush, se pasuria jote, leje pasurinë dhe jesë në xhami. Allahu është më i madhi, se kush, se fëmija, leje fëmijë dhe jesë në xhami. Jënë disa minuta, namazi sabahu nuk kalon më shumë se 5 minuta, i drekës 10 minuta, i qëndisë qashtu. Nëse marim në fund vetëm një orë me 24 orëve që ti ka dhënë, po ai subhanu wa ta'ala të kërkon të ndajsh për Allahun Azza wa Jalla. Sot do shtakimi gjevab duke thanë: zemrën e kom të pasër, nuk kom nevojnë që këtë falem, po cilë është gjevab i përgjigja jo në ju vlezër para Allahut Azza wa Jalla. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: awwalu ma yus'alu anhu al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah. Gjëja e parë për të cilën do të pyet të robi në ditën e gjykimit është namazi. Është e vërtet se baba ka hak, është e vërtet se nëna ka hak,
është e vërtet se fëmija ka hak, është e vërtet se kojshiu ka hak, e familjarët e rethi më ngushtje dhe më i gjër ka hak. Cili është haku i Allahut Azza wa Jall? Namaz jo ju vlezër është haku dhe borgji i kjekimi ka shi Allahut Azza wa Jall. Gje e parë për të cilën do të pyetet robi në ahiret është namazi. Nëse këtë obligime kanë rregull të gjithë punët e tjera, inshallah do t'i ketë në rregull. E nëse namazi nuk e kanë rregull të gjithë punët e tjera, ndoshta nuk do t'i ketë në rregull. O filan, o robi Allahut, çka do t'i thuash Allahut Azzogjin në ditën e gjikimit, e që ti ka dhanë gjithë llojet e pijeve ti përsëri afrosh alkoolit? Çka do t'i themi Allahut Azzogjin në ditën e gjikimit, o ju vëllezër, e që dasma tona bohen me alkohol? O filan, pse veje duke bo dasme me alkohol, tha migja edhe daja e kërkon kështu. Çka do t'i them migjës, çka do t'i them dajës, çka do t'i them njerëzve? Po çka do t'i thuash Allahut te bareke ve teala? Atë fëmi që ti sot gëzohesh edhe martuish, kush t'a dha? Atë ditë që t'a dha Allahu. Atë fëmi që ti sot gëzohesh me të, kush e ushqeti? Allahu. Kush e rujti? Allahu. Kush ja dha mendjen? Allahu. Pse dhe sot gëzohesh duke i dhëru Allah? O filan, pse dhe ngrish kredive për shko në dete për të botarsëm? Tha gruja kërkon kështu. Po mabe se zoti gruës edhe i fëmive tanë dështi i dhëruar. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, من طلب رضا الله من طلب رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه واسخط عليه الناس دجوني كت حديث ما بشط كوش اتركون كنايسين انيرزبه نساب تهدريمي تا الله جل وعلا والله دو تهدروه تا الله ذا كبر مي يدروه ذا نيرزيت سا نيرز ببين داس وذا داس نتفس نبون كروش. Në fund këtë njëzit e shaj për arsye se ai synim në jet e ka pas të kënaqë njërzit duke në esam të hidërimit Allahut Azza wa Jall. E vazhdo për jambej sallaj se lëme dhe thot, e kush e kërkon kënajsin e Allahut i lumja i vallaj? Edhe nëse hidërohen njërzit, ka për me u kënaqë zoti arshit, dhe kam për me u kënaqë banorët e qilit, dhe kam për me u kënaqë edhe banorët e tokës. O ti robi Allahut, e që Allahut ka dhuru fëmi, çka do t'i themi Allahut Azzogje që na i kalan bisu betona këto fëmi që në njerë në jetë nuk i ka thman, nuk i kemi than, orbir, thua shahadeti la ilaha illallah. Orbir, kjo është forma se si mire t'abdesi, kjo është rukuja edhe seqdja, që të pak të na i fëmi nesë kër do nbetesh i vetmua në varin tan ka për me bëllë lutje. E lusë Allahut Gjellë wa Ala që të bohemi për atyre që e ndjekin dhe pasojnë kënajsin e Allahut Azza wa Jall, edhe nëse është në hesab të hidërimit të njerëzve, se vallahi ka për me u kënaqë Allahu. E lusë Allahu na falë dhe ta mëshiron. O ju vëllezër, të gjithë ne kemi motra dhe bija. A thu vallë, për edhe ta motra të cilët jenë duke digjo tash në këtë moment, qëfar gjevab i kanë para Allahut Azza wa Jall? Ato vajzët të cilët e shpalojnë trupat e tyre, tregohet në disa transmitime se ajo vajzë e cila nuk e mbulon trupin e saj në dunjan, do t'ja mbulon trupin Allahu Gjellu Ala me zjarin e gjehnemit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu se njeriu do t'ket turpe Allahut Azza wa Jall. Për ndryshe ka arë në transmitimi ku Allahu Gjellu Ala në ditën e llogarisë do t'ju thot me lekve, ja me la i këti khudhuhu wa ilen nari salluhu, o me lek të mi meren i filanen edhe hudheni në zjarin e gjehnemit. Kështu është përblimi për ata njërës që s'kishin turpe Allahu subhanahu wa ta'ala. Elus Allahu Gjellu Ala që t'na fale dhe t'na mëshiron. Po vallahi be, gjithë kjo lakurisi e madhe që na ka kaplu, duhet be të ketë turp njërëve pe prinderve, duhet be të ketë turp pe vëllaut, pe burit, edhe pe njërzve, edhe pe vetë vetës sësaj. Mirë po, të dëruar vëllezër, vallahi gjendja nuk është e mirë në këtë formë. Të këshillojmë si cili për nesh ata që i kemi në pronë, se do të dalim një ditë para Allahut Azza wa Jall dhe do të apim gjeva para ati subhanu wa ta'ala. E kam pyetur njëri për djetarëve dhe i kam thënë, o imam, njëri u i bën mëkat Allahut, tha Allahu e falen. Pa i përsëri i bën mëkat Allahut, Allahu e falen. Pa i tha përsëri i bën mëkat Allahut, kini kujdes ta në fund. E më nëse hidhëroni Allahun, se nëse hidhërohet Allahu, do të hidhërohet me hidhërimin e ti banor të qieve, dhe Allahu Gjellewala pasaj të hidhërohet me ne.
Të ndëruar vëllezër, një ditë do të mbetemi të vetmuar në varret tona. Vallai nuk do të vinë të afërmit edhe të largëtit, as pasuria. Do të mbetesh vetë. Do të mbetesh me Allahun Azzogjel. E gjithashtu në atë ditë të madhe do t'ikën nana dhe baba dhe gruaja dhe fëmijët. E përse i do të mbetesh vetë dhe do të më të mjaftojmë vetëm se punët edhe vepra që i ke punu në jetën e kësaj dunjaje. E lusë Allahun Gjellu Ala që të na falen dhe na mëshiron. Kjo ishte vetëm një përkujtim për vetë dhe për ju, që të mbetë në gjoksa tona ju vëllezër çdo vepër që e bëjmë. Ti thumi vetës, a thuvall, Allahu është i kënaqur me këtë vepër ajo. A thuvall, çka do t'i themi Allahu te bareke ve teala në ditën kur do dalim para ati, subhanu teala. E thasha të që ti gjuat, kërkoj falje Allahu për mua dhe për ju. Me të vërtet Allahu është falës. E lusë Allahun Gjellu Ala me emrat e bukur dhe cilësit e lartë që të na falën dhe të na mëshiron. E lusë Allahun Gjellu Ala që të na jep të mirët e dunjas dhe të na ahiretit, e të na ruan prej zjarrit të xhehenemit. E lusë Allahun Gjellu Ala që mbi varret e të vdekurve tanë Allahu të lishon drit, e ti bën ata kopshte, e ti bën varret e tyre kopshte prej kopshteve të xhenetit.